Islami në përmjet haditheve 4 Fëmija, fryt i dashuris dhe i butsis. E bu musa rëfen, më lindi një djalë dhe ja qovat të dërguarit, janë gjithi emrin Ibrahim, shtypi një hurm e zbuti mirë dhe ja lagu gojen, më pasë bëri një lutje për qenë, i hajrit dhe i bekuar dhe më ktheo. Si që trasmeton e buderda, pejgamberi pe i pa që e qovë mbi të ka thënë, zdo mendë se në ditën e gjukimit do të thiren i me emrat tuaj dhe me ato të babalarve tuaj. Pra, në gjitën i fëmive tuaj emrat bukur. Ubedullah iben e bu Rafi tregon se jati ka thënë, kur fatimja e soli Hasanin në këtë botë, pashti i dërguari i akëndoj një zanë, si a i namazit. Si që ka dëgjuar Selman i bën Amir ed Dabi, pe i kamberi pa që e qofë bitë ka thënë, kur fëmija vjen në këtë botë, për të duhet prer një kurban, a kika. Pritni një kurban dhe që atë, duke ja shkurtuar flokët. Ali i bën e buta libi, këthën. Muhamedi, pa që qofën bitë, për nipin, Hasanin preu një kurban dhe e pat nësuar fatimen, ruaj a kokën dhe jepi lëmosh në argjend sa pesha e flokve. Udhëtarja e udhës gjatë të emigrimit nga mekan me dinë këtë herë është një nënë me barë. Kishin kaluar dy vite prej kur i dashuri pe i kamber pa që e qofë në bitë, e kishtë rrahur këtë udhë me mikun e ti besnik, e e cila i furnizon të fsheurazi me ushqim në udhën e shendë, dhe kishte grisur brezin për të lidhur gojzen e mataras me ujë dhe strajcen me ushqim, ta një vetë pëngjitej po kodrinave të rërës të cilat i kishte për përzemër. Këtë radhë mundimet ishin të veçanta sepse pritej të linte pas disa ditësh, prandaj ishte e lodhur, kurse ljarkësia s'kishte të sosu. Më në fund filloj të duket fshati kubat nga afërsia e Medinës. Udhtimi i mundimshëm ishte drejt fundit dhe pas pak do të takonte edhe ta atin, e Bubekrin, dhe të dërguarin e Allahut pa që qof mbi të. Por në Kuba atë e priste edhe një surprizë tjetër. Do të mbaronte edhe rrugtimi i foshnjës në barkun e nënës. Kishte ardhur çasti kur ajo do të takojë me familjen e vet. Foshnja që i lindi e smas në Kuba, nuk gëzoj vetëm atë, por të gjithë muslimanët që u shprëngulën nga Mekani në Medin. Ky voglush ishte fëmia i parë që u lindi muhajrirën në Medin. Kjo lindje vërtetoi sa të babaza ishin themet se hebrejt u kishin bërë muhajrirën magji dhe se s'do të kishin fëmijë më kurr. Bëi fjalë për një foshnjë të rëndësishme. Gjyshi i tij ishte Ebu Bekri, ndërsa babai ishte njëri nga gjashtë sahabët e përzgjëruar me xhenet. Zubeir ibn Awami. Kur nëna e lanë në të dërguarit pa që qovë në bitë, a i ndë s'kisht e asë emër. Pegamberi i Allahut pa që qovë në bitë, e mori në gjoks me dhemshuri dhe nga njerëzit për rreth kërkoj një hurm, të cilën e zbutin në goj një ko, edhe pasta i akaloj në përgju e buzë foshnjës. Më pasu lut për mirësi e bereqet për fmijen, të cilin e quajti Abdullah. Ky ishte kalifi i së ardhmes, prisi luftarak, trim dhe i përkushtuar në adhurim, Abdullah i bën zubejr. Me vështirësia lehtësi, i gzuar i dëshpruar, me shpres ose shpreshyr, një bebe që vjen në këtë botë, pa marë para sy kushtet, meriton të pritet si ka hije një amaneti hynor. Allahu fuqi plotë, pasi t'ja caktoj gjinin, riskun dhe qasin e vdekjes e njofton me këtë botë. Si një amanet i ri hujnor, një sprove madhe në prehrin e prindrëve, ndërkohë një mjet i shtimit të dhuntive, një shpirt që jet në tyre e bën më të lumëtur. Mundi i dhën në favor të këti shpirti të freskët zgjatë për jetë. Kjo nga se fëmija ka nevoj që gjatë gjithë jetës të ndjej pran për kujdesjen, dashurin dhe mshurin dhe mbështetjen e prindrëve. Nënë dhe babaj e mbe para lindjes nisin ta aledzoj në listën e nevojeve materiale dhe shpirtërore të fëmijes. Lindja është vetëm një fazë e re, është shkalla e parë mbi të cilën do të njitet sa tjetë gjallë, është stacioni i parë i distancës që duhet kaluar në këtë botë. Me lindje në fëmijës, Familja fiton një antar të ri. Ngjallet ndjesia dhe forcohet përgjegjësia. Sipas moshës, edhe antarët e tjerë të familjes detyrohen të marrin mbi supe një pjesë të përgjegjësisë. Esdo mund se pjesa më e rëndë e u bie mbi shpinë prindërve. Babai dhe nëna nuk duhet të jenë prej atyre prindërve që një herë luten me fjalët Do të jemi falëndërues nëse na jep një fëmijë të mirë të shëndosh. E më pas, i përshkruajnë falsit shok. Ata duhet ta përqafojnë të voglin pa marr parasysh gjinin, duke mos u bërë pjesë e grupit të injorantëve që kur u lindin vajza dëshpërohen, kurse kur marrin lajmin për djal, gëzohen e festojnë. Kur nuk duhet harojmë se fëmijët, kjo stëli e jetës së kësaj bote, përbëjnë një dhunti të çmuar, por ta kenë parasysh se përmes tyre Allahu i vënë sprovë. Ata që nga dita e parë duhet u ofrojnë fëmive më shiren më të thellë dhe të dëshurin më të dëlirë. Nëse ndalemi të jeta e pejka mberit pa që a në bitë, do të shojmë se shërbimi i parë që i ka bërë një mësafiri të dëlirë si fëmia, kanë qenë hurmat. Një copë e zbutur hurme shëqëruar me lutje në nënkupton fillimin e ëmbël të jetës. Natyrisht, fëmija pasi e thithi këtë kafshatë, që s'ka karakter ngopës, por që juës, me qumshtin dhe për një periudhë dy vjeqare u nga nana. I dërguar i Allahut pa që qofë mbi të, i cili ka theksuar se hurma është një ushtim i bereqetëshëm, e priti vlane por së lindur të enesit, ndimë si të ti vogël me traditën e quetur, tahnik, enesit regonë se si nana e ti, u musu Ja kishte dhënë foshnjën që t'ia çonte pejgamberit pa që qof mbi të para se t'i jep të gji. Ai tregon: Të dërguarin e gjeta duke vulosur kafshët e zekatit. Sa më pa shtoi. Me sa duket, u mosu lejmi lindi fmi, dhe me një herë la punën. Unë i avash në prarë fëmijën. I dërguari i kërkoj një hurmë me dinëse të lojit aque, të cilin e përtypi, e zbuti dhe ja dha në gojë fëmijës. Fëmija mori shijen dhe nisi të alpi i hurmën. Pas kësaj, i dërguar i pa që e qofën mjë të tha. Shikhni e nësarët se sa qefi kanë hurmët, e përgëdheli fëmijën dhe e quajti Abdullah. Pegamberi pa për që e qofën mjë të, e kishte të tradit që fëmijen së porsa lindur, ti thoshtë e mirë se erdhe për lutjeve për mirësie begati hynore. Sahabët i sildhin foshnjët të tyret por sa dhe a i nga njëra anë për typë të hurmën dhe nga anë tjetër thurte lutje.